Zemrën ta fala, tash më mungon veç fjala jote për disa nara. Po t'kuptoj, mërgema mos kizo. O ma e mira, e kësta i bote, zemrën ta fala, tash më mungon veç fjala jote. Shatra, për dita, por a ke marrë me shumë eufori. Shatra, për jove në pjesë, në pjesë. Kum njëti mu, hajde? O, në sa minuta më duhen me njëf njën? O, i magë, sa të pave? Ti e merë, si shdo në vetë njëre. 5 minuta, maksimum. Të li farë menim jam. Ty për 2 minuta të kom një. Pu, e qëfarë, kush jam one? Magi. Ti je bulja. Edhe? Ki nevoj për zgjëm. Oke, edhe mu mirë me vetën, me menu qafu fulli. Me shpe, ato ti ka të zovë ma edhe, me shpreje e këtë mu mirë. Edhe një herë, për sërit me se si më konë e vedeshme. Ja, Një person ma pak një ta. Vonë, edhe jena qumë. Ju jeni qumë vonë pak, sa një 2-3 ori keni bo gjumë. Unë fare. I ufë shumë. Fare gjumë, s'ka pita e ka të rënej me ropa, të lëshim gjesu në drumë. A ushtrin gjithë për të fletë? O vla, ushtrin me fjetë, por nuk kanë fjetë. Aja kanë jetë me ropa, me qërape, me ropa si që është futë në prajmë, ka qenë krevat me roma jo. Kush? Magi. Pas ta janë grecë, unë i parë shu largu. Unë grecë, unë dru, vazhdoj lojen. Ajo të thate më në vazhdej qefin, për i vehem kundrejt asaj, të manë, mendimit asaj. E dole edhe ti pasi? Erdhëm qunë më vla, në ka krevati. Si dole unë, me erdhëm, a qunë edhe ty? Jo, mu më qaj një kome të psi. Jo, jo, t'ka ardhë arpa ty, a rove ti arpen? Po? Qa thu më vla, i direkt mas me arpa t'ka ardhë ti? Se ma me në. Ti dhe hajt, hajt. A, qeshe me arpen, po e direkt mas me t'ka qu ty. Arpa, po, unë u qova. Më tha Arba, do kafe po, edhe ma bon një kafe në Arba. Këte e majmen, në men që do lati, edhe vazhdu më pastaj. Pastaj vazhdu më se kur i tha, mu nuk më merdi mirë, dhe man se, në me të vërtetë, unë ju kundërvuna kundër mendimit të mërgimi, se i tha kjo bulja, se mak bulje kishtë emrin, po oj bulje kam qef me thirë, edhe i tha që, ti tha, se si i tha, Si thënë, o e vladi jem, i tha, o e vladi jem. Edhe, kurse mërgimi ju kundër përgjith, ti për mu tha e një vajsta 13 vjeqare. Edhe i tha, ti nuk mundesht i thush vajsta 13 vjeqare, kundret këti mendimit shumë të shpet, kundër përgjith e shumë të shpet, pa e mendu, i thash. Kupton, nërsa ti thash makbule, unë nuk ta pranoj që ti të më thush e vladi, jo tha ty nuk them. Ato ku nuk më thu, mu s'ke të drejt i thush asë një tjetë të tu, sepse nuk është... Nuk është... Atëherë, kur e ke kofetencën jam dhe akord, po është dita parë më vlajim, unë ta kështu të e kam foret. A pa që një fe një ashtë të burë? Po mi më jam foret. Po jo më se një... Ajo tha, unë e kam shprejhje. Po, burë. Fjalla shprejhje, ti po se te... Këtu në Kosovë është shprejhje e vlad. Jo e vlad, o bir. Bir, po bir pra kanë shpreh. Po e vlad, ajo tha e vlad, se e vlad un këtu nuk ja kam gjuhë dikujt. E vlad do thotë është fëmijë. Është i njëjti kuptim, është s'ka lidhje. Është i njëjti kuptim, po nuk është për mua. Jo, e kanë si shpreh, e kanë shpreh. Ai nuk ja pranoi domethënë. Është nice ton. Mi pra nuk ja pranoi.